Jetoj në Gjermani dhe mbesa ime ka nevojt të këndohet, ti bëhet rukje. Më kanë sugjeruar për një hoç që quhet Gazmend Malaj. A mund të bëjmë rukje tek ky hoç? Me sa duket në këto dy javë paska pyetje për emra personash. Jo, personin fjalë nuk është prej hoxhallarve, as nuk njihet si imam, as si hoxh. Përkundrazi, ai sa ka qenë në Shqipëri ka qenë njëri i cili dihej se kush ishte, sharlatan, njëri që merre me xhinë, me shejtanë, me dreqin, edhe vajtja tek ai është e ndaluar, sepse ai nuk është hoxh, nuk është imam. Ai mund të jetë magjistar, mund të jetë fallxhor, mund të jetë astrolog, mund të jetë gjithçka, po imam apo hoxh apo njëri që të bëj rukje besimtarve, jo. Me atë që ne dim nga gjendja e ti dhe sa dim, nëse personin fjalë është penduar dhe ka deklaruar pendim për sharlatanizmat e mëhershëm që ai ka bërë, e po dora e Zotit, kam dorën e Zotit, hajtë një konë se kam dorën e tjera për dalliqe që e ka pas, dhe ka deklaruar pendim dhe ka shku në vendet islamike për studiuar për islamin dhe hoxhallarët e atjeshëm dhe hoxhallarët e Gjermanisë rekomandojnë dhe deklarojnë se ai është bërë hoxh, ne do të ndryshojmë fetvan, po deri në këtë moment, ai është një sharlatan, një prej atyre njerëzve që nuk lejohet ne si musliman të shkojmë tek ai për kurim, apo për ilaç, apo për shërim.